Mirëmëngjes, mirëseerdhët në apacën e mëngjesit, ora eksakte është 9:11 minuta, data sot është 16 shkurt 2022. Shkova një vit mbrapa. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur në program. Sigurisht që ju do të qëndroni me ne deri në fund, sepse në fund të fundit kemi shumë gjëra për t'ju treguar e për të biseduar bashkë. Për të gatuar mbi të gjitha, sepse vetëm pas pak do të jemi me recetat tona. Ju e dini që një element i rëndësishëm i kësaj pjese të programit janë recetat dhe të ftuari që vjen në pjesën e dytë. Fillimisht Fiorenca do të gatuaj sot, do të realizojë recetat e saj, më pas do të kemi të ftuar në studio tre zonja, realisht tre zonja, të cilat do të flasin pak për veshjet. Sot kemi vendosur t'ja u dedikojmë pjesës modës apo të kombinimit të veshjeve pjesën e bisedës, që do të thotë keni dilema të mëdha, jam i sigurt unë, sidomos zonjat që janë duke na ndjekur në këto momente, se çfarë veshjesh duhet të keni kur kaloni të 40-tat, po lëm këtë limit. Nëse duhet visheni siç jeni veshur më përpara, apo duhet të ndryshoni lukun, apo çfarë gabimesh nuk duhet bëni, a duhet visheni më me streqe, a duhet visheni më me ku diun me lëkurë apo me kostume sportive, gjitha këto janë dilema të mëdha që zonjat që janë duke na ndjekur, jam i sigurt që i kanë. Dhe sot do ti nuk po them që do t'i vendosim pikat mbi i, por ama do mundohemi që të regojmë rrugën e duhur për të mos bërë gabime në garderobën tuaj nëse jeni 40 vjeç e sipër. Edhe më herët nuk është të përjashtoheni nga kjo tematikë. Do të kemi pra të thash tre zonjat të cilat janë shumë interesante dhe shumë të mira. Kështu që na ndiqni deri në fund, tani ju e dëgjoni nga tringullimat që më vijnë nga kuzhina që Florenca po bëhet gati për të gatuar dhe unë po shkoj e i bashkohem asaj. Tak e tuk, e tak e tuk, që po grije. Mirë më gjesë, mirë më gjesë. Po jemi dhe largë, nuk jemi afër, si të gjohet ka shumë. Po jemi me mikrofon, me mikrofon. Mirë më gjesë njerë. Mirë gjesë Albani, mirë gjesë Ambisa, mirë jemi ja Albani, që më gjesë me kritika. Po që kritika të bërë? Bëra qak quk me thikë. Po së shkritik, kritika të thua ndryshe. Kjo është pjesë e programit, është pjesë normale. Kemi dy receta që unë nuk i përmonda, thjesht i lash pak. I përmëndëm dje, pak. Po i tham dje. Të cila do të realizosh tani? Dhe unë duan nga ti të më thuash se qëfar do të realizojmë. Tani, sa për informacionin tëndë, sot para dite nuk jam në fasting. Që do të thot, mund të hakë, shtu që... Lërë mëse pyetë, që lupturie madhe për mua. Shtu që më thuaj se... Këto për ma bëjnë shumë e sy. Jam në Lukanik Fshati. Lukanik Fshati. Dhe është një tavë me Lukanik Fshati. Ka brënda speca, domate, qep, djath të bardhe dhe erza si pas dëshirës. Ato do kalohen pak fare në tigan, pak. Edhe pas taj do fute në fur. Okej, pa do të kalohen dy procese gatimi. Po, dy procese gatimi. Njëherë në tiganisje, pas taj? Në fur. Por, si recetë të dytë, ta themi këtani? Kemi një supë. Një supë me repat kuqe, po jo repat e kuqe ato repat e... Panxarët. Jo panxari kuqe, po repat kuqe. E maj, keni parasysh ato të vogle që përdojnë në për salatë. Shumë interesant është. Që hajnë dhe ashtu, të gjalla. Nuk e kam provuar. Po, ashtu të gjalla. Janë shumë të mira. Me gjitha të janë vërtet shumë kurios. Tani, nisi me recetën e parë, e cila është shumë e mirë, më besoni. Ju dini që gjitha recetat që bëjmë këtu janë të mira. Lukaniku, në tavë, më jep një grafikën, t'ju them unë shpet e shpet për bërësit, pasaj Florenca fillon me procesin dhe gjatë realizimit ju shpjegon gjithë shka. Lukanik Fshati me speca. Për të realizuar këtë recet, ju nevojitet 300 gram lukanik. Ju nevojitet 3 speca jeshil, 3 speca të kuq, një domate, 100 gram djath i bardh, spec i kuq pluhur, një qep, vaj ulliri, nenexhik, krip, piper dhe ujë. Kaq. Kaq. Atëherë, do filloj procesin e parë, do marrë lukanikët. Tani, ti të bënë këtë procesin, nuk kam i pyetje. Pse i thonë lukanik? Sepse këta janë... Hajde merë veshtu. Jo, kanë shumë erza brënda. Janë lukanik fshati. Po mi për kundryshon nga salami ose nga salqiqe? Jo, salqiqe e me vogre, po salami. Pse e ka këtë e mërtim lukanik? Janë si artizanal, më shumë. Si është? Si artizanal, si të përmedor. Greke, më thonë kameramani që është e mërtim grek. E mërtim grek, po. Në basa, nuk e di. Do t'i hapim pak shu. Hapi si të tu, ashtë tisatot njëra janë. Të vjenë aroma, Alban? Më vind të tëra.
Aha. Ja. Do t'i hapim kështu. Edhe do t'i kalojmë në një tigan që un kam hedhur pak fare yndyrë se nuk ka yndyrë dhe këtu nuk do përdorim shumë yndyrë. Okej. Okay. Tani, shof që specat i ke ulur ti. Po. Masat. Kam vënë më pak. Po, okay. Pra se kam zgjedhur një tavë të vogël Alba. Okej. Okay. Jo të bëja tavë. Të njëjtën gjë mund të bëjnë edhe shikuesit. Po. Po vëri dy llukanik. Po ulur ajo. Ë? Alo një. Si të duash ti, atë mjafton? Jo, jo, do t'i vë të tre. Okej. Okay. Se në fakt këto dilemat që bëjmë ne gjatë transmetimit nuk kanë fort të këndshme, po. Por ama ne i shprehim të gjitha. Po jemi ashtu si në një shtëpi që diskutojmë. E do kështu, e do ashtu. Rëndësi ka që anvisat shikojnë se si gatuhen dhe se si bëhen gjërat dhe si bashkohen për bërësit. Mirë. Okej? Okej. Ja. Tani do t'i lëm pak aty. Këto do t'i largojnë, po e ndeza. Tani, këtë pse ke ndezur? Të duhet kjo? Është ndezur ajo, unë më duke si kur e fika, po se pas kam. Jo, okej, jo, thasht, atë duhet apo jo? Specat nuk do t'i presim, do t'i lëm kështu, në këtë formë. Ashtu? Po. Ti hedh pak këto beturinat aty, të koshit. Ja, kështu do t'i lëm specat. Okej. Nga 6 speca, se tha speca, nga 6 speca që kishim në recetë, ne kemi bërë 3, pra i kemi përgjysmuar pak. Edhe për arsyen sigurisht të kohës realizimit, po edhe të tavës se kemi marrë pak më të vogël, ne këtu në studio për t'ju treguar rrugën. Po. Pastaj ju në shtëpi bëjeni siç i kishim shkruar në recetë. Specat janë gati, domatet i kam prerë. Qepa, tani sa të na cingëri. Bëhet pak lukaniku, do të hedh qepën Alban dhe do e heqësh lukanikun, pastaj do e hedh qepën? Po, ah, do okay, ta heq lukanikun, do hedh qepën dhe qepa pak fare po? Sa të ngrohet. Do ta kaloj pastaj në tavë qepën dhe do të hedh domatet. Nuk është se do bëhet qepa e gjitha. Jo, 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 fare, okay, fare, sa do kaloj në yndyrën e lukanikut që do lëshoj. Okej? Okay? Okay. Në rregull. Edhe ju anvisa keni parasysh që kur ta bëni këtë recetë lukanikun duhet ta zgjidhni patjetër fshati dhe patjetër duhet i kaloni në tigan sepse ndryshon shija kur përbërësit kalohen pak në tigan dhe kur kalohen të pabërë direkt në furrë. Kam një pyetje. Po. Po thua do ta zgjidhni patjetër lukanik fshati. Po. Pse ka lukanik qyteti? Jo, mund të marrin lukanik pikant, mund të marrin një lukanik tjetër. Lukanik është forma e kësajt. E salamit. E salam. Salam po i thonë, salam është. Po. Lukanik. Lukanik Kosove, ka disa. Lukanik, ja, e së gjuk, tani të luta. E së gjuk, lukanik. Lukanik në Kosovë, s'ka shans të quajnë. Pse? Jo, ka? Jo. Së gjuk Kosove. Po së gjuk unë e di që i thonë dhe lukanik Kosove. E di unë. Oh, basta e kam gapim. Unë nuk e di që e quajnë kështu, se kam dëgjuar kurrë si term. Në Kosovë, dhe më beso, jam, i thonë edhe lukanik, më thonë? Në Kosovë lukanik? Po. Hera e parë që e dëgjoj. Po mirë sa do. Të më ndjeni. Të më ndjeni, fakti që po e dëgjojmë për herë të parë, nuk do të thotë që se ekziston, jo, ëh? Absolutisht. Po. Jo. Unë e kam dëgjuar. Po, unë kam dëgjuar. Kam kërkuar kur kam qenë në Kosovë lukanik, dhe ma kanë servirur. Po. Oh. So un, okay, pleskavic po. Këtë sujuk po. Çanë të gjërat të tjera të një së më vinë për momentin, po po lukanik së më është rahur veshit. Me gjitha të, me gjitha të. Po jo, edhe këtu në Shqipëri, pamërsi se tha djali që është emërtim, ne e kemi njohur atje, po dhe në Shqipëri, po të hapësht librat e parë të guzhinës, është shpreje e përdorë lukanik. Jo, jo, pa tjetër, është e përdorë, nuk është se ka hyrë term... Jo, jo, lukaniku është i vjetër, është i vjetër, pa tjetër. Është i vjetër, kam përshtypjen që është termi përdorur para termit salam. Po, prandaj po them pra. Lukaniku. Por në Kosovë nuk e dija që përdoret si term. Megjithatë, ja, si është ajo? Sa të rroç, sa të rroç do më soç. Sepse e themi si nga Vlora, ne nuk e di. Të po. Se vlonjatët e thonë. Po, si nga me oç. A, pse e themi ne? Ne e themi sa të rroç do më soç. Ne kanë të lezeqme atë. Po. Gjuhën, shprejen. Ja, këto u bënë tani, këto do t'i kaloj këtu, kështu. Qar arome, a? Da duket një qikë shu si... Qar arome? Më gjërë.
Lërë më, lërë më. Ja, pritë. Të kalë e pak qepën. Ta regulojmë. Ta vendosi ti. Të të pëlqenë ti. E pa, qikë për shumë për estetikë. Po, pra. Vendosi në kështu, edhe të kështu, edhe të kështu. Ja, kështu si qanë. Ta këthej edhe këtë kështu që t'jenë qitë njësoj. Okej. Dhe, ja të këtë. I bërë shumë bukë. Lërë më se pyë. I qave me lëmë. Edhe qepa u bë, ja ka që duhet. Ka që? Po, po, ka që duhet. Dhe ashtojmë. Po, jo sipër, në fund të tavës, kështu. Se sipër do hedhim domatet. Po, domatet do jenë kështu të presta, apo do i kavërdisësh ato? Jo, do t'i kaloj këta shqipa këtu. Po, gjitha i kaloket në fillim në... Pak, pak, vetëm kaqë. Jo, shumë mirë në regullë, t'jesh po pyës për pjesën e mënyrës e realizimit. Mje më këto, kastrat. Domates ja kam hequr lëkurën, nuk ka lëkurë. E di si ndryshon shia, Alban? Kur kalin pak në skuqe, e vërtet. E vërtet. Hedhim tani specat. Po, ja dhe pak specat. Po, ti lëmë edhe specat që të marrin një të... Se sa të meremi ne me supën, tava bëhet. Në furë? Në furë, po. Po, sa më dojnë... Po, 10 minuta, 10 minuta, 200 grad? Po, po, 200 grad. 200 grad, ndërkohë ne kemi ndezur furën, ju e dini, unë ja përsëris gjithmonë, po, është proces i përhershëm, që do thot, duhet pa tjetër furat të jetë e para ngrohur. Mosu pesdisit, se unë ja përsëris, se jam i sigur që dikush që është duke në ndjekur, do thot, pa, ma Alban tani se e dim këta, po, mimo se e them pra ata që nuk e din. Se ka dhe nga ata që nuk e din këtë, që mund të qedoj në të drejtim. Edhe kur i kujtojmë gjërat, nuk ka asnjë gjë të keqe. Unë do t'i hedh pak erëza. Për sëritja është më madijes. Po, do t'i hedh pak erëza, pak, sepse lukanikët kanë vetë. Ja të t'i afrojnë. Qaj është kjo? Pak piper. Kjo është piper i kuq. A, oke. Të duk si kanel? Jo, mu duk si bukë thërmuar e kuq. Hudrën, ja, hudrë e grirë. Pak, shumë pak, edhe pak, në fund fare vaj. Gjathi në fund, a? Po, po, në fund. Shumë mirë. E shini, shumë e thjeshtë, a? Ja, zakonisht e thjeshtë për të realizuar. Ky lukaniku, me që mi që i bëhet? Ky është me... është lukanik deri, duat të thema, po lukanik... Ky është deri. Ky është deri, ja, okej. Që të bëjmë tani njerëzit, sa e hajnë ishte deri, ca nuk e hajnë, ca duan biqin, ca duan qingjin. Pyeta për ta ditur unë, s'ka lidhje. Ky është lukanik me mish deri. Sepse njerëzit, për shumë, mund të bëjnë edhe me salamrat të tjerë. Pa tjetër. Me, ku di unë, me salqiche, me krempiche, me salam, me pleskavic, mund t'i kombinoni me sugjuk. I mirë është a i drejshëm. Dhe jam kurioza, ka vënd tjetër në botë që bënë sugjukun përveç Kosovës? Spa mërë më ndja. Pa tjetër. Turqi? Turqi, po si jo. E pa të më ndjeni për ignorancën, pa nuk e dinja. Ban, po si jo, qartua. Bënë sugjuk, okej. Edhe e ka special, a? Turqia e ka special. Jo, lukanikun, okej, se më thotë, dhe e kam thënun, kam edhe regjizorin njohës, i kam të tërë njohës të mirë të kuzhinës. Po, shqyqyrë. Jo për lukanikun, e kam për sugjukun. Nuk e dija që sugjuku është edhe në bëtë edhe në Turqi. Mendoja që ishte këshu lokale. Më falni, më falni, po këshu e dija. Sugjuk. Sugjuk, pra? Sanxhak. Turqisht, a? Turqisht, sugjuk. Ja dhe këta u bënd, të mbyllun këta tani? Se të gjitha këto janë produkte Alban që konsumohen edhe të gjalla. Oh, mërë Alban. Tani më erdi aroma e kombinuar me Lorenz, aqë më bërë. Qarë të bërë, mërë? Aqë më bërë, i më prishi dietën. Dietën? O, zot! E kjo është një tavë për qefë, po qëfar do kjo tavë kur ta konsumosh një teker aki? Dalot që është i ronë. Si, si? Me të më ki. Më thoni, kam braman të mi të dashur. Më thoni, që kishin? Edhe buk, njëri thot buk, ti tri thot?
Për buk i thash, i lajmërova, për buk i lajmërova, i thash merë një buk me vete. Po pëse t'i lajmërova, kush i le këta të afrojnë afrojnë kësaj tave, më jetë të rezitë? Nuk e di unë, nuk e di. Ata e dini ju pas taj, po unë i lajmërova. Unë i presë me thikë në dorë. Kjo është gati tani, pak vaj. Vaj ulliri dhe ohoho. Edhe një gjysëm gote uj. Edhe uj do, okej. Pa tjetë, gjysëm gote uj. Tani, o më hajt mua shumë sot. Pritje që kripa. Ose, është shumë e mirë se po përshkon goja lëngë gjatë gjithë kohës. Kjo është një tavë që pa tjetër duhet të bëni në shpi, se është tavë shishme. Ua, po si mus të bëjmë të rejta, ka që mirë sa është kjo? Edhe shumë e thjesht. Po, dhe shumë e thjesht. Heu, bë kjo. Uj, pak uj. Uj, uj. Pak uj, në një gotë, gjysëm gotë dua. Një gjysëm gotë me uj. Bëjeni jam visa dashura se është një tavë speciale. Ua, e diskutoj. Bëjeni se është e shkëllqyër. Ja, edhe në pak sipër. Po, mjafton. Tani, e vendosim në furë? Në 200 gradë do të vendosim në furë. Në regullë e ke zgarën? Po, shumë mirë. Voila. Unë nuk besoj që do mund të realizoni një tavë më të thjeshtë se kjo, por edhe të shishme sa kjo. E patë sa shpejtu realizua, me sa pak procese kishte përpunimi, dhe ju siguroj unë që shia dhe jetë fantastike, se aroma që ne ndjejmë këtu, ju nuk e ndjeni patkesisht, por ne ndjejmë këtu, është e shkëllqyer. Dhe për para se ne të shkojmë, për të parë ofertën që Top Shop ka, më lejonit, ju them edhe njëherë grafikën e përbërësve që kemi përdorur për këtë recetë. Kështu që ma jepni edhe njëherë, ju lutem, të shoh se çfarë ju duhet. Atëherë, për të realizuar këtë recetë, ju nevojiten 300 gram lukanik, ju nevojiten 3 speca jeshil, 3 speca të kuq, 1 domate, 1 qep, nenexhik, piper, speci kuq pluhur, uj, 100 gram djathi bardh, kryp, vaj ulliri. I thashti pas dëshirës time, jesi pas rëndiqës që i keni ju atje. Ndërko, ju rikujtoj edhe njëherë, që ne kemi bërë ndryshime në masa. Kemi marrë një tavë më të vogël, një tavë e cila është, pra, se donim të realizonim, se sa më shumë produktet kemi, aqë më shumë kodo. Kështu që kemi marrë një tavë më të vogël, në më këtë rast e kemi edhe përgjismuar për thuajse të gjitha produktet, pra specat ju e patë nga 6 që i bjet, totalisht ne kishim 3, lukanik kishim më pak, dhe të gjithë përbërësit e tjerë për t'i realizuar. Por ama ajo që patë ju në ekran, është receta standarte, kështu që bëjeni për familjarët tuajse është shumë, shumë, shumë e thjeshtë dhe e shishme. Tani, ne do bëjmë një pauzë të vogël, pas e do këthejemi, se kemi një set fantastik për t'ja u servirur gjithë publiku që është duke na ndjekur. Top Shop vjen në këto momente, kështu që me vrap telefonat në dorë dhe bëni tuajnë një ofertë e cila vjen rallë dhe një produkt i cili është vërtet shumë i mirë, shumë funksional. E ndjekim dhe rikthehemi pastaj. Vjojmë të jemi në kuzhinë edhe në këtë pjesë të dytë të programit në fakt me Florencën, e cila po realizon sot për gjithë ju që jeni duke na ndjekur recetat, e cilat janë të thjeshta, por plotshije. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, të jenë plotshije dhe të thjeshta është kombinimi perfekt për të realizuar drekën tuaj. Si e thash dje, si a keni vënë emrin asaj dreke më i gra? Si a keni vënë akoma? Ja pra, ju japim ne propozimet. Edhe sot. Kemi një recetë të dytë. Për para se të shkojmë atje, po ju them që lukaniku, tja ullë që mosë, është gati këtu, duke u pjekur, duke u bërë, nuk e di dhe më thënë, me specate, me lukanikune, me djathine, me të gjitha. Duke u lidhur shie. E, të lidhet, për hëmë. Edhe vetëm pas pak, pra drejt fundit të kësaj pjese, do të servirim, do ja të rekojmë edhe njërë në shtatë djemin. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.